26 nëntori 2019-s do mbetet pa dyshim një datë që nuk mund të harrohet lehtë nga askush në Durrës. Një mëngjes i zhurmshëm, i zymt, i përgjakur dhe i dhimbshëm. Një zgjim në mënyrën më të pabesë, një ëndër e keqe për çdo që po e përjetonte. Sirena ambulance kudo në të qytet, telefonat shpresë në rënoja, thirrje me zë të mekur për ndihmë në derën e urgjencës. Në realitetin e hidhur që Durrësi po kalonte, heronjtë e tragjedisë ishin të dukshëm. Disa mbanin përparse të bardha e disa uniforma të ndryshme që vraponin të futeshin në ngërmavat e betonit për të shpëtuar jetë a për të nxjerrë viktima. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 javë, mjeku kardiolog i urgjencës së Durrësit Arjan Tivari, i cili ishte në turn kur toka u tund fort, nuk mban dot lotët kur kthehet pas në kohë. Pas goditjes së fuqishme në orën 3:54 minuta, njerëz të shumtë janë paraqitur në urgjencën e qytetit bregdetar për ndihmë mjekësore. Siç tregon edhe mjeku Tivari, të lënduarët ishin me fraktura të hapura, me dëmtime në trup, me hematoma, raste nga më të rënda, thot ai. Një fluks i papërballueshëm me mjekët e turnit ndaj edhe ka kërkuar ndihmën e kolegëve që në minutat e para të ngjarjes. Në rastin kur ka rënë ky tërmet, kemi qenë edhe me të smurë këtu brenda, që i kanë qenë nën ndjekje, nën mjekim, po që u mbashin në observacion. Në rastin e tërmetit të madh, me fjalë, mas 10 minutave ka filluar të vërshojë miletin, po gjithë populli. Gjithë ato të dëmtuarit, sidomos, erdhën me fraktura të hapme, me kontuzione, dëmtime në trup, me hematomë në abdomen, fjalë raste nga ma të rëndët. E pas që situata u filloj të randoj edhe fluksi filloj të shtoj, ishte një fluksi pa përbalush me ekipin që kishim, ishin dy kirurg në gjendje roje, ishin dy reanimator edhe ekipi urgjencës tu. Kështu më lindë me i herë, i tja me fjaqit të thirje drejtëreshen. Dhe shumë emocionova, i thash do të vijë gjithë spitali urgjent. Urgjent se situata shumë e rëndë, ka shumë fluks, nuk përballohet, do të thirrën gjithë, në të trazësh. Njoftova edhe shefin e shërbimit, thjesht, edhe erdhën u gjinë gjithë. Ishte fëmija me frakturë të hapë, me diskutosh fëmijën tjetër ta kishte zënë pallati. Tërmeti shkaktoi dëme edhe në urgjencë. Krahas plasaritjes së mureve, grafia pësoi defekt për shkak të shkëputjes së rrymës elektrike, duke vështirësuar kështu më shumë situatën, por fal mobilizimit të gjithë personelit u bë e mundur që procesi i punës të mos ndërpritej për asnjë moment. E teksa tregon për mobilizimin e kolegëve të Spitalit Rajonal të Durrësit, Tivari ndan me ndjekësi të Durrës Lajme dhe rastin e një kirurgu të huaj, i cili ndodhi në qytetin bregdetar dhe është shfaqur në derën e urgjencës për të ofruar ndihmën e tij. Pacientët nuk e di shifrin me vjaç të shpëtimin vetëm të mjeku, të personeli. Rase të përbalun, mundum, nëzorëm edhe kravate nga pavionet tjerë, nëzorëm salon, shtrum një ka gjithë pavionet dhe salonet të mushëm e të smur, pa mraset që ishin matë, erdhën ortopedet, mraset që ishin matë të domozdoshën për të trajtu me fjallë, u morën ortopedet, u morën kirurgu, rase që ishin matë leta që shifshin për nuk ishin dhe i diçka, i boqim dhe i kjetësusë dhe i të shimik, largo, që loj që i boni dhe defekt në grafia, në ikja korendit, që ju u rëndu pak situatën, kuptimin e ekzaminim dhe ndjekës të tyre. Një dy rase që ishin të rëndë në Tiran, i nisëm direkt për Tiran, shoferat ishin gjendje këtë shmërie, u njoftu dhe Tirana, erdhe dhe makinë nga Tirana, u hapë farmacia, u nëzorën medikamentet, që më smungën të asë gjo, humanizmi, mobilizimi, profesionalizmi, ishin gjithë bashkë. Raset që janë shumë të rëndë, më ka bo për shqype një kirurg më kësirë facial, Gjermon, më vje nga shpia, nga hoteli, nuk e di nga ishte, thotë unë jam kirurg më kësirë facial, të atë po kënë nevoj për mu. Ndërsa tragedia preku mbar qytetin, mjeku kardiolog duhet të ushtronte profesionin e tij fisnik dhe fatkeqësisht të ishte larg familjarëve të tij. Me zërin që i dridhet, ai tregon se i vetmi kontakt me të ka qenë një telefonat për të siguruar që ata janë mirë. Në një anë ishit në kryet detyrës, në anë tjetër ishit familja i huaj. Sa jam lidhur, më pa jeni mirë. E duke risjell në vëmendje situatën atyre ditëve tragjike, ai thekson që figura e bluzave të bardha duhet mbrojtur më shumë.
shëndetësia sulmohet shumë. Edhe me shumë pa drejt. Mjeku është me bluzë bardhë dhe mjeku duhet të rujt si gjithë shekuj, në shekuj, si që është rujt. Është gabim. Besimit e mjeku duhet tjetë, besimit e personeli duhet tjetë, personeli nga në tjetër duhet detyrohet që të bëjë shërbim sa më të mirë. E duke folur për heronjë që përballuan pasojat e lëkundjeve sismike të 26 nëntorit, ndalemi pak te zjarrfiksit, të cilët janë përgjigjur thirrjes për mobilizim që në minutat e para, kur dielli nuk ishte lindur ende dhe qiellit i ishin shtuar pluhrat e pallateve e hoteleve të shembura tashmë. Agim Buna, zjarrfikës pranë stacionit të plazhit, tregon se si kanë arritur të shpëtojnë pronarin e një kompanie në Shkozet, i cili kishte mbetur në rënojat e tre kateve të godinës. Kemi nxjerr familjarët tonë në mënyrë të vështirë dhe jemi përgjigjur thirrjes në repart sepse është detyrimi ynë, obligimi ynë, thot Buna, ndërsa e quan moment rënqethës dhe të paharrueshëm operacionin në fabrikën Pespa Alumin. Tërmetet e një pasnjëshme atë mëngjes vështirësojnë punën e tyre në kërkim shpëtimin e pronarit të biznesit, pasi brenda mbetën edhe dy kolegët e tij. Por zjarrfiksi ka qenë shumë i vështirë ky operacion, fillimisht duke filluar që nga familjet tona, i kemi nxjerrë ato në mënyrë vështirë dhe momentin i përgjigjë thirrjes në rapart. Sepse ajo është një punë detyrimi jonë, më fjalë, obligimi jonë dhe edhe kemi edhe në si ndjenjë komplet si grup zjarrfikës. Mobilizimi ka qenë perfekt, që nga drejtori, që nga shefët e stacioneve, që nga kolegët që me plot gojë mund t'i quaj vëllezër tash në këto momente sepse kemi kaluar momente shumë të vështira të jetës. Unë mora pjesë në evakuimin dhe në kërkimin e një personi në Shkozet, në një biznes privat, një pronari i biznesit kishte ngelur në rënoja, tre kate poshtë, dhe aty ka qenë një moment shumë rënqethës dhe i paharrueshëm për paktën për jetën time dhe për shërbimin zjarrfikës nuk diskutohet, sepse kemi vepruar llogaritë me mjete rrethanore, dhe tek rrobat e veshit për sa që nuk i kishim, sepse në situata e tillë, fjalë u përgjigjëm thirrjes me një herë, se s'kishim kohë për shkuar në stacione për marrë veshje. Aty ka qenë një moment i vështirë që besoj nuk do të më harrohet kurrë në jetën time, sepse kishte dy kolegë të mi poshtë në rënoja duke bërë kërkimin e personit të nxjerrin nga rënojat, pothuajse me mjete rrethanore. Ndërkohë që ra tërmeti, aty rrezikuam jo dhe shokët, po edhe ne që ishim aty lart, në moment asgjë tjetër, falenderova Zotin që na shpëtoi për familjet tona, për kolegët tonë, për mbar popullin e Durrësit, personi shpëtoi, rifilluam kërkimin për me nxjerr dhe kolegët tonë, edhe personin që ishte në rënoja. Aty ishte një moment shumë i vështirë. Por me mbarimin e lëkundjeve të fuqishme, për fat të keq nuk mbaron gjithçka. Post-trauma i shoqëron qytetarët e Durrësit në ditët në vijim. Erida Meta, psikologe pranë Spitalit Rajonal Durrës, tregon se në urgjencë janë paraqitur shumë pacientë me probleme të ankthit, të frymarrjes apo mbire të gjymtyrve, ndërsa për menaxhimin e situatës nuk kanë munguar as psikologët vullnetar nga qytete të ndryshme. Në urgjencë janë paraqitur shumë pacientë me probleme të ankthit, duke filluar që nga probleme si ankth, dhimbje koke, probleme të frymarrjes, rrafit shpesht të zemrës, mbire të gjymtyrve që janë shqetësimet e para të pacientit kur ai vjen në urgjencë. Ky shqetësimi i parë pa kuptuar se çfarë ndodh. Pa kuptuar se gjithë kjo situatë ka ardhur nga një frikë e madhe, nga një fobi ndaj situatës, ndaj tërmetit në rastin konkret. Dhe sigurisht pastaj ndihma jo nuk është vetëm ndihmë psikologu, është edhe ndihmë qetësues nga mjeku. Mjeku kuruar, sigurisht kanë qenë gjithë mjekët dhe psikologët në gatishmërinë, kemi pasur edhe psikologë të tjerë në fakt vullnetar. Nga Kosova, nga Tirana, nga Elbasani kemi pas. Ajo ndan me ne edhe rastin e individëve që kishin humbur banesën para syve dhe pasojat e tërmetit ishin akoma më të rënda. Ata mendonin se lëkundjet vijonin dhe godina ku ishin do shembej mbi ta. Zakonisht 23 vjet shfaqen më shumë probleme dhe mosha 50 vjeçare. Sidomos personat moshës 50 vjeçare që kishin dhe sëmundje kronike, përzierdhe me probleme të ankthit sigurisht, si pasojë e tërmetit, shfaqen shumë shqetësime. Ne në fakt kemi pas dy raste që unë do t'i konsideroj të veçanta dhe kanë ngel në fakt memorien time. Kanë qenë raste të tipike, raste traumatike, të cilat nga momenti në moment shfaqen shqetësime të rënies murit, edhe pse për momentin nuk po binte tërmet në fakt, por ishin thjesht shqetësimet pasojë që kishte lënë trauma, që kishte lënë tërmetje.
Dy personat për cilët unë po flas, për fat keq kanë pas një shkatrim të shtëpisë dhe dëme materiale kryesisht, por sigurisht që kjo ka kaluar edhe në dëme psikologjike. Gjë që këto duan parë, ne kemi parë deri në ditët e sotme, por sigurisht që duan parë edhe në vazhdim. Për arsye sepse nëse këto kalojnë një afat kohor rreth 2 javë apo më tepër, pastaj është shqetësuese për pacientin, që do të thotë që trauma po zhvillohet më tej. Që do të thotë duhet merren parasysh problematikat, shqetësimet që pacienti shpreh. Dhe shumë duhet drejtohen tek një mjek, tek një psikolog apo tek një psikiatër. Psikologja Meta këshillon që sidomos ndaj fëmijëve duhet treguar një kujdes më i veçantë për t'ju shpjeguar atyre këto fenomene natyrore që fatkeqësisht goditën tokën tonë. Sidomos për fëmijët duhet të kenë prindrit afër, duhet marrë sa më shumë lojra me aktivitete që zhvendosin mendimin nga tërmeti, se sigurisht jo gjithë fëmijët ka diçka, jo gjithë fëmijët e kuptojnë frikën nga tërmeti. Duhet sigurisht të kuptojnë dhe duhet shpjegohet nga prindi se çfarë është tërmeti, pa i friksuar, por të kuptojnë të paktën që në ato momente të jenë afër prindërve, të marrin masa, të kenë mundësi që të marrin këshillat e prindërve dhe të lëvizin nëse duhet lëvizin ose jo. Por sa për të kaluar pastaj shqetësimet nga tërmeti, sigurisht fëmijët duhet merren sa më shumë me lojra, me aktivitete, vizatime, shikojnë filma vizatimor, në që sigurisht largojnë se pastaj mund të lindë problematika nga më ndryshme dhe tek fëmijët. Si tek triturit, ashtu dhe ke fëmijët mund të lindë problematika me oreksin, mund të lindë problematika me gjumin, e neurezis që ne i themi urinimin në shtrat që ndodh shumë shpesh tek fëmijët. Dhe sigurisht nëse pasojë stresit, dhe ne kemi pasur raste këtu në urgjencën e Durrësit me fëmijë që urinonin në shtrat ose që kishin probleme me neurezis. Tërmeti me magnitud 6.4 i shkallës Richter trazoi jetën e kujdo. Rrënoi shtëpi, pallate, hotele dhe mori 51 jetë, por tregoi që dhimbje të tilla përballohen kur bëhemi të gjithë bashkë.